Unë besoj që Perëndia ka dëshirë të na tregojë që ndoshta përgjatë gjithë këtyre muajve dhe këtyre ditëve, shumë njerëz kanë qenë indiferent, shumë të tjerë kanë marrë me shumë frikë të gjatë, e shumë të tjerë e kanë marrë me menefregizëm dhe kanë thënë është diçka një shaka. Në fakt ajo që është e vërtetë është e vërtetë. Ne duhet flasim për të vërtetën. Sepse kjo botë, në fakt, nëse ne flasim për një shkatrim fizik, është diçka krejt tjetër, por nëse ne flasim për një shkatrim moral, ne nuk kemi arsye që të presim për të ardhur. Kjo botë pa Krishtin është shkatruar moralisht. Nëse ne shohim botën që të shikojmë që është shkatruar në mënyrën shpirtërore, kjo botë pa Krishtin tashmë është shkatruar dhe ne nuk kemi nevojë për të pritur fundin e saj. Unë personalisht besoj se ne duhet të kuptojmë dallimin midis një shkatrimit fizik dhe një shkatrimit shpirtëror. Ne jemi thirrur si bitë e dritës, nëse mbani mend javën e kaluar që un kam fol, dhe si bitë e dritës, ne duhet të jemi duke kërkuar që drita e vërtetë e Perëndis të shkojë tek çdo person i cili në fakt nuk e ka atë. Bota jeton në errësirë dhe ne jemi zgjedhur që në mes të errësirës ne të çojmë dritën e vërtetës së Perëndis. Unë do të kisha dëshirë të lexoja, sepse mua më kanë pyetur shumë gjatë kësaj jave dhe më zhduk vetja duke lexuar Biblën se është normale që dikush të pyes diken. E një nër njerëzit që ishte shumë i terrorizuar ishte punonjësja aty te kasiera e supermarketit, edhe ishte shumë e friksuar, ishte aq i terrorizuar sa që kur ajo foli dje, thash mos ki frik, se do të shkoj bota do të shkatërrohet. Ti duhet të kesh frik për diçka tjetër. Nëse kjo ndodh, çfarë do të ndodh me jetën tënde? Unë tha jam e krishterë, po pse ke frik? Unë tha shkoj në kish, po pse ke frik? Ne nuk kemi zgjedhur për të qenë bitë e frikës. Ne jemi zgjedhur për të qenë bitë e Perëndis. Fjala Perëndis, në qofse lexojmë tek Luka kapitulli 21, vargjet 7 deri në 12 thon kështu. Atëherë ata e pyetën duke thënë mësues, kur do të ndodhin këto dhe cila do të jetë shenja se këto janë duke u kryer? Dhe ai tha, ruani se mos ju mashtrojnë, sepse shumë veta do të vinë në emrin tim, duke thënë, unë jam, dhe erdhi koha. Mos shkoni pra pas tyre. Dhe kur të dëgjoni të flitej për luftra e për trazira, mos u tremni, sepse të gjitha këto duhet të ndodhin më parë, por mbarimi nuk do të vi me një herë. Atëherë u tha atyre, do të ngrihet kombi kundër kombit dhe mbretëria kundër mbretërisë. Do të ngjajnë tërmetet të mëdha, zi buke dhe murtaja në vendet të ndryshme. Do të ndodhin edhe dukuritë të llahtarshme dhe shenja të mëdha në qiell. Por, para të gjithë këtyre gjërave, do të vënë dorë mbi ju dhe do t'ju përndjekin. Dhe do t'ju dorëzojnë në sinagoga e do të fusin në burg, dhe do të nxjerrin përpara mbretërve dhe guvernatorëve për shkak të emrit tim. Dishepujt e pyetën Jezusin, kur do të vi fundi i botës? Edhe është diçka shumë interesante kur lexon këtë vargje. Jezusi në fakt është duke folur për gjëra të cilat do të ndodhin, shenja të kohëve. Dhe ka shumë njerëz në këtë botë të cilët merren me këtë shenjë. Në fakt, ajo që mua më dhëmb është se shumë njerëz në vend që të merren me Zotin, merren me shenjat. Dhe duke u marrë me shenjat harrojnë se nuk janë shenjat ato që do sillin fundin, por do jetë Zoti ai që do të vinë në lavdinë e tij. Dhe ky do jetë momenti kur fundi, fillimi i fundit do të jetë. Është shumë e rëndësishme kjo për të kuptuar. Sot shumë njerëz kanë pritur që me 21 dhjetor do të vinte fundi i botës. Por nuk mund të vi fundi sipas Biblës pa ardhur fillimi.
Në qofë se ne vazhdojmë duke lexuar tek Luka 21, vargjet 24 dhe 28, thot, dhe ata do të bijen nga stuhia, nga teu i shpatës, do të qojnë robër në të gjithë kombet, dhe Jeruzalemi do të shkelin paganet, dhe i sa të plotësohen koha e paganëve. Është shumë interesante ky varg, në fakt, shumë interesante. Zoti Jezus është duke folur për një kohë paganë, është një kohë kur Jeruzalemi do të jetë sunduar nga paganët. Në fakt, kjo kohë është plotësuar. Ne të gjithë dimë që më njëherë, pas kryqëzimit të ringjallës së Zotit Jezus, shumë shpejt, i gjithë Jeruzalemi kaloi në sundimin, u shkatrua nga Romakët. Dhe faktikisht, ndeti në këtë lloj sundimit të mbretërisë romake derisa erdhi perandoria osmane. Derisa erdhi në vitin 1917 kur Britania e Madhe shkoi për ta çliruar Jeruzalemin. Dhe gjenerali i kësaj ushtrie, Allenby, ishte ai person i cili në fakt kur arriti me kalorësit e tij dhe ishte në kal, kur arriti afër Jeruzalemit, ai e ndaloi të gjithë ushtrinë dhe ul nga kali. Ishte hera e parë që ushtria e tij e shikonin gjeneralin duke ul nga kali. Dhe i tha, "Pse gjeneral ti ulesh nga kali?" "Për një arsye," tha. "Zoti im në këtë qytet ka hyrë me gomar. E unë nuk mund të hyj më i madh se sa Zoti im. Unë do të hyj në këmb." Dhe ky person hyri në këmb dhe e pushtoi dhe e rikthei dhe e çliroi të gjithë Jeruzalemin. Në 1917 ai i bëri thirrje të gjithë hebrejve, kudo që ishin në përbot që të vinin përsëri në tokën që Perëndia kishte premtuar, që ata të vinin të merrin atë që Zoti ju kishte dhënë. Në fakt, për arsye se shumë nga hebrejt, ju e dini, ishin të pasur, njerëz në vende të ndryshme, kishin bizneset e tyre e injoruan këtë thirrje. Ne dimë çfarë ndodhi në luftën e dytë botërore. Unë besoj që ishte thirrja e Zotit. Jeruzalemi u çlirua. Ndolli përsekutimi për hebrejt. Dhe në 1967, fiks 50 vjet më vonë, u bë lufta 6 ditore. Dhe çlirimi i për 6 ditë u çlirua Jeruzalemi. Është në fakt hera e dytë që ndodh një gjë e tillë. Ju e dini se çfarë ndolli me muret me Jerikon, që Jerikos ju sollën rreth 6 ditë, e pas 6 ditësh një ushtim e madh e bëri që të rrëzohen muret e këtij qytetit dhe ra ky qytet. Është hera e dytë që për 6 ditë, vetëm brenda 6 ditësh luftë, Jeruzalemi u rikthye. Dhe ju dini tashmë ka një shtet të Izraelit. Pra ne duhet të dimë që ky varg faktikisht është i plotësuar. Dhe do të ketë tot shenja në diell, në hën dhe në yje. Dhe mbi tok ankth popujsh, dhe përhumbje prej gjysmës së detit, më falni, gjemës së detit dhe valve të tij. Njerëzit do të mpaken nga friga dhe pritja se çfarë do të pllakos botën, sepse fuqit qiellore do të lëkunë. Në fakt, unë në një përkthim tjetër e kam lexuar në anglisht, thot planetet qiellore do të lëkunden. Është përkthyer fuqia qiellore, nuk e di cila është eksakte. Atëherë do të shohin birin e njerëzit duke ardhur mbi re me fuqi dhe lavdi të madhe. Dhe kur këto do të fillojnë të ndodhin, shikoni lart dhe ngrini kokat tuaj se çlirimi juaj është afër. Shikoni se çfarë thot fjala e Zotit. Në fakt, nëse ne e shohim me vëmendje, Zoti Jezus është duke thënë që një herë përpara se të ndodhë diçka në qiell, do të ndodhin disa gjëra në tokë. Ka njerëz të cilët thonë tërmet i mall ky, tërmet i mall ai, këtu kështu ashtu. Unë kam qenë në një vend që ka emrin Santorini, është një ishull në Greqi, dhe Santorini ka qenë vulkani më i mall në të gjithë historinë e njerëzimit. Aq i mall ka qenë shpërthimi i këtij vulkanit, saqë komplet valët e tij kanë arritur deri në Egjipt. Mendohet që
A që fuqishëm ka qenë ky, sa që i gjithë dalga ka qenë aq e madhe, deri në 12 metra e lartë mund të ketë qenë dalga e këtij vulkanit, sa që ka shkatëruar të gjithë civilizimin e Kretës që mendohet që ka qenë Atlantida. Gjithashtu nuk i dihet kësaj punët, por kështu janë është historia. Por ajo e cila mua më bën shumë çudi është se njerëzit mendojnë se një tërmet, a një tsunam, a diçka që mund të ndodhë këtu në tokë, është diçka që po i afrohet fundi i botës. Në fakt, ne jemi në një epokë ku ne shikojmë që ka shumë tsunami, ka shumë tërmete të fuqishme dhe ne i shikojmë. Duket sikur jemi në këtë kohë. Por duhet ju them diçka. Nëse jemi në këtë kohë, ne duhet të dim se diçka në qiell duhet të ndodhë, duhet të jetë i dukshëm. Dhe kjo që është e dukshme që Zoti thot, është që do të ketë gjëra të cilat thot dhe do të ketë shenja në diell. Nuk ka në shenjë, në hënë, nuk ka, në yje, nuk ka, ankth mbi popullin, ka. Unë jam lutë Zotit, kam thonë, qa është gjithë kjo frikë? Përse njerëzit kanë ka shumë frikë? Njerëzit kanë ka shumë frikë për një arsye. Vetëm për një arsye. Sepse kur dëgjohet fundi i botës, djalli dhe demonet e tij në fakt dinë se çfarë do të ndodhë përfundimisht me ta. Bibla na tregon që frika është një është demon. Dhe unë besoj demonet brenda njerëzve të cilët nuk e kanë Zotin, sjellin të tmerr brenda tyre kur e mendojnë se dinë që ardhja e Zotit ton Jezus Krisht do të sjellë përfundimisht mbi djallin dhe demonet e ti zhduken nga çdo lloj trupit njerëzor. Unë ju kam treguar një herë se djalli nuk ka dëshirë që ne njerëzit ta pranojmë Zotin. Demonet nuk duan, sepse është i vetmi vend, ku djalli dhe demonet e ti nuk janë në ferr, por sjellin ferrin, është kur ata pushtojnë njeriun. Dhe ata e din që në momentin kur një person e pranon Zotin Jezus si Zotin dhe shpëtimtarin jetës vet, demoni do të shkojë në ferr. Prandaj demonët i mbajnë njerëzit duke thënë, "Oh, nuk ka Zot, oh, mos u merr me këto budalliqe. Oh, nuk ka fund. Oh, Jezusi nuk leri këto kisha e vjetër, gjë që s'ka vlerë." Djalli dhe demonët e tij duan që të mashtrojnë njeriu, sepse nëpërmjet mashtrimit ata do të jetojnë brenda njeriu. Ju dini historinë kur Jezusi shkoi kur ishte atje me burrin e demonizuar dhe aty ishi një legion me demon dhe i tha, të lutem Jezus, ju lutem, të lutem, mos në mundo. E mani me në të histori, ata ju lutem, demonet ju lutem Jezusit, që të mos i mundonin, cili ishte mundimi. Mundimi tyri ishte sepse Jezusit do t'i nëzirte nga ky person, dhe ata do të shkonin do vuonin në ferë. Jezusi i tha, për çfarë kërkon? Paktën tha na çote derrat, i çojte derrat, edhe aty spatën shpresë sepse u hollën ngremin dhe u mëtën ikën prapë në ferr. Demonët dhe djalli nuk do të lërë gjë pa bërë për të mashtruar njeriun. Keni dëgjuar, fiset maja. Por në fakt, nuk janë fiset maja ata që sjellin fundin e kësaj bote. Por është majaja e kësaj bote që do ta çojë këtë botë drejt fundit. Dhe Jezus i thot, kujdes nga kjo maja. Jo nga një fis. E dini çfarë është majaja? Ajo që i futet buksi e bën kështu. Kujdes. Kujdes sot nga ky mashtrim i cili e fryn njeriun e çon drejt një gjë e cila nuk është e vërtetë. Bi dhe bia miqtë mi të dashur, unë dua t'ju inkurajsonte. Për ne të krishterët, për ne që e kemi pranuar Zotin, nuk do të ketë fund. Në fakt, nuk do të ketë fund për kedo që do të rras emrin e Zotit. Bibla thot,
кушто чи до ета раз емрин е зотит, а и до те шпетохет. Е не јеми фирур да јеми зјелур, че те шкојм тек нјерзи тан, то теми, лето те расим зотин, лето те расим емрин е ти, сепсе кур те расим емрин е зотит, фунди ботес нук ка лиде ме не. Би де бија фунди ботес ка лиде ме ботен. Е цила тундет, лекундет, гулчон, нга мкати и нјериут. Edhe tërmetet kur janë thirrje për Krishtin. Në fakt unë besoj, ndoshta ju i duket çudi. Por unë besoj që edhe një tundje që bota ka, një tërmet, a një vulkan, është duke thirrur për shkak të mëkatit që njeriu solli mbi tokë. Nuk është Zoti ai që s'jel vulkanin, nuk është Zoti ai që s'jel tërmetin, nuk është Zoti ai që s'jel shkatrimin. Është mëkati i cili në fakt Jezusi në kryqin e Golgotës e mori mbi vete. Dhe tashmë ky mëkat e bën njeriu që të jetë i mashtruar nëpërmjet Gjallit dhe demonëve të ti, duke thënë që është mëkati, është kjo shenjë, është ajo shenjë. Jezus, në fakt, ka treguar shumë qartë. Në qofë se kalojmë edhe njëherë tek vargjet më përpara, ne do të shohim se thotë, shikojmë se çfarë, do të dhe kur, të dëgjoni të flitet për luftra e për trazira, mos u tremni, sepse të gjitha këto duhet të ndodhin më parë, por mbarimi nuk do të vijë më një herë. Atëherë u tha atyre, do të ngrihet kombi kundër kombit, dhe mbretëria kundër mbretërisë. Vazhdojmë me vargje të tjera. Dhe do të ngjahen tërmete të mëdha, zi buke dhe murtaje në vende të ndryshme. Do të ndodhin edhe dukuri të llahtarshme dhe shenja të mëdha nga qielli. Por para gjithë këtyre gjërave do të vinë dorë mbi ju, do t'ju përndjekin e do t'ju dorëzojnë në sinagoga e do të fusin në burg dhe do të nxjerrin përpara mbretërve dhe guvernatorëve për shkak të emrit tim. Dëgjoni çfarë unë duhet ju them. Kjo botë pa Zotin, ka marrë fund. Jezus i thot këtë gjë, dhe gjykimi është ky. Jezus i në fakt, ka shumë njerëz që presin një gjyq, atë ditë kur vinë, do jetë kjo lahtare e madhe që thot Biblia, edhe një ndër gjërat më të lahtarishme është gjyqi i madhe. Në fakt, Jezus i tregon në Bibël që thot gjyqi është shumë i thjeshtë. Në gjyq, nuk do dali njerëzit të thonë, hajde ti këtu pse ke bën këtë, hajde ti tjetër pse ke bën atë, po ti tjetër pse ke bën këtë tjetër, po ti tjetër pse e marr me këtë, po ti tjetër pse e marr me këtë. Nuk do jetë ky gjyq. Gjyqi do jetë kjo. Ai që pranoi Krishtin është me Zotin, ai që nuk e pranoi Krishtin, i cili e mori mëkatin e njeriu mbi trupin e tij, ai person vetëm pse nuk e ka pranuar Krishtin. Nuk është kthyer të ecë me Zotin. Ky është dënimi. Dhe ky është fundi i botës. Bi dhe bia, miqtë mi dashur, unë dua t'ju inkurajsonte për diçka që është shumë e rëndësishme. Në qoftë se jemi njerëz të cilët presim se çfarë do të ngjas nesër, apo çfarë do të ngjas pas një farë kohe, apo çfarë do të ndodhë pas një kohë tjetër, edhe presim me mangëth, me frikë, ne duhet të kuptojmë që nuk jemi në vendin ku Perëndia kërkon që ne të jemi. Unë duhet ju them një gjë. Letë mos merremi, Zoti thot, do të vinë, thot, do t'ju flasin, do të thonë, ja kjo, ja jo, mos i besoni, thot Zoti.
Edhe bia nuk vjen fundi botës kështu. Pastor Tori javën e kaluar kishte fol në kishën e tij dhe më pëlqeu ajo çfarë kishte thënë. NASA e ka garantuar botën që s'do të ndodhë gjë me datën 21 dhjetor. Po NASA nuk është garanci e krishterëve. NASA nuk është garanci e kësaj bote. Garanci e të krishterëve është Jezus Krishti. Garanci e kësaj bote është fjala që Perëndia thot në Bibël. Dhe këtë garanci ne duhet ta marrim dhe ta pranojmë në jetën tonë. Duhet të jemi njerëz të cilët të mos kemi frikë, e dini, mos keni frikë. Fjala e Zotit vazhdon te Luka kapitulli 21 vargje tjera, të lutem. Dhe pasi ka ndodhur të gjithë gjërat, fillimi. Fillimi është kur ne do të shohim birin e njerëzit, Zotin Jezus duke ardhur. Më dëgjoni. Nëse nuk do të shihet Krishti duke ardhur, botës kur nuk do të filloj fundi. Por është ardhja mbi re dhe thot fjala Zotit çdo sy thot të zbulesa, do ta shikojnë. Pra, fjala Zotit është ajo fjalë e cila ne na garanton një të vërtet. Çdo sy edhe ata që e kanë kryzuar Krishtin, thot në Bibël, edhe ata do ta shikojnë. Çdo sy do ta shikojnë Jezusin. Dhe kur kjo do të ndodhë, pra atëherë do të shohin birin e njeriu duke ardhur mbi re. Me fuqi e me lavdi të madhe. Dhe kur këto do të fillojnë të ndodhin. Pra është fillimi i ndollis. Jo mbarimi. Fjala Zotit thot, ne, unë dhe ti, nuk do të shikoj me çfarë po shkatrohet në këtë botë, nuk do të kemi, nuk kemi nevoj ma të dim sa janë tërmetet, nuk kemi nevoj sa janë vulkanet, sa do t'jen dalgët, sa do t'jen tsunamet, sa do t'jen luftat bërthamore, nuk kemi nevoj ne t'i shikojmë. Zotin a bën një thirrje që ne duhet t'a shikojmë, që të mos shikojmë rënimin, të mos shikojmë këtë gjë, thot, dhe kur këto të fillojnë të ndodhin, shikoni lart. Dhe ngrini kokat tuaja, sepse çlirimi juaj është afër. Bi dhe bia, shkatrimi i botës nuk është dënimi jon, është çlirimi jon. Fundi i kësaj bote do të jetë çlirimi jon. A mund të kem një duar tërgitje për Zotin ton? Haleluja! Mos shikoni në tokë. Mos shikoni çfarë ka ndodhur. Fjala e Zotit thot kur këto të fillojnë, Jezusi do të zbres. Dhe çdo sy do ta shikojnë dhe ne do të jemi duke parë Krishtin, do të jemi duke parë lirinë tonë, jemi duke parë Jezusin, duke ardhur për të marrë nusën e tij, që është kisha e Zotit, që jemi ne. Ai do të vijë për të na marrë ne, për të na çliruar një herë për gjithmonë nga kjo botë. Ne nuk kemi nevoj të kemi frikë nga shenjat. Ne s'kemi nevoj të shqetësohemi nga profecitë rreme. E bia, më dëgjoni me vëmendje. Mos të bëhemi kaq naiv. Në fakt, kam dhimbje t'ju them, se në Shqipëri mediat janë marrë me një gjë të tillë aq shumë që prej disa muajsh, sa që kjo media po të ishte marrë me problemet reale të vendit tonë, me varfrin, me papunësin, me korrupsionin, ishte shumë herë më kohë e mirë se sa të humbasish kohë me disa materiale e me disa programe që faktikisht nuk kanë asnjë lloj lidhje me të vërtetë.
Por e dini ku është dhime më male? Këto media nuk din të vërtetën. Ne jemi zgjedhur për të treguar të vërtetën. Ne kemi fjallën e Zotit që është e vërteta. E ne duhet të besojmë këtë fjallë. Unë do të kisha dëshirë t'ju inkurajoja për një gjë. Mos keni frikë nga fundi i botës. Mos keni frikë se ky fund do të vi. Por ne të jemi njerëz të cilët besojmë se kur Krishti do të jetë duke zbritur, ne të gjithë do të jemi njerëzit që jemi duke pritur çlirimin tonë përfundimtar. Fjala e Zotit është një fjalë e vërtetë. Ndoshta ka njerëz të cilët ndoshta këtë fjalë e marrin si diçka që e mo punë fesh. Edhe kjo puna e feve që thuhet është puna e djallit. Sepse djalli kërkon të mashtrojë njeriu, kërkon të na mashtrojë ne me anën e gjërave, ema mos u merr me kishën. Ema mos u merr me Zotin. Ej, ka kalu koha këtyre gjërave. Po mirë, nëse ka kalu koha këtyre gjërave, atëherë pse njerëzit që nuk besojnë tek Zoti e pas kanë kaq shumë frikë te fundin? Unë duhet t'ju them diçka. Ka shumë njerëz të cilët me të vërtetë e presin fundin e kësaj bote. Por nuk e presin, se thon fiset Maja. Por presin fundin e kësaj bote sepse ata shohin korrupsionin që ka kjo botë sot. Shohin liksinë që kjo botë ka. Ata shohin shenjat të cilat thon nuk është e mundur. Shohin që kjo botë nuk ka asnjë lloj bazë moralit më. I ka humbur çdo lloj moralit. E njerëzit për shkak të korrupsionit, mungesës së moralit, poshtërsisë së kësaj bote. Njerëzit, vetë njerëzit, koshinca e njerëzit, e beson e nuk e beson Zotin. Thot, erdhi fundi, i ka ardhë fundi. E dini çfarë? Unë besoj që nuk ka nevoj një njëri të vinë kish për të ditën që kësaj të di se kësaj bote i ka ardhë fundi apo jo. Biblia nga tregon, Adami dhe Eva në kopshtin e Edenit hëngrën frutin e njohjes së të mirës dhe të keqes. Çdo njëri në këtë botë e beson a nuk e beson Jezusin, brënda tyre, është kjo farë që e din çfarë është e mira dhe e keqja. Njerëzit e kësaj bote e kanë se kanë Jezusin, njerëzit e din kjo bot ka shkuar dhe po shkon drejt fundit. Në fakt, njerëzit e kësaj bote mendojnë kjo bot nuk ka më shans. Sepse nuk janë, njeriu është tashmë. Ka fuqi për të dalluar të mirën e të keqen. Ne duhet të vim në kish, jo për të ditë çfarë është mirë, çfarë është keqë. Ne duhet të vim në kish për të njohur Zotin, për të patur një marrëdhënie me Perëndin, për të ditur çfarë thot Zoti. Cila është ajo se cila është fjala që Zoti ka për ne? Kjo është arsyeja që ne vim, që t'i afrohemi Zotit, të kemi një marrëdhënie personale me Perëndin. Edhe miqtë e mi dashur, unë dua t'ju inkurajoj, nuk kemi nevojë që t'ju themi njerëzve hajdeni në kishë se fundi i botës po vjen. Jo. Në 97-ën në Kuçovë, kur unë isha pastor, ka shumë njerëz nga Kuçova këtu. Unë bëra disa takime, po takimi që unë kam bërë që ishin mbi 20.000, 24.000, ku di unë sa vet ishin? E gjithë Kuçova kishte ardhur. Me fmi, me gra, me pleq për të dëgjuar, sepse than, duhet të dëgjojmë diçka nga Zoti. Kisha kishën më të madhe në Shqipërinë atko, por njerëzit vinin nga frika. Ne nuk duhet të çojmë tek njerëzit mesazhin e frikës. Me dëgjoni, mesazhi i frikës është mesazh demonik. Ne duhet të çojmë tek njerëzit mesazhin e liris, mesazhin e hirit, mesazhin e dashuris, se Perëndia aq shumë e deshi botën,
sa që dha birën e ti të vetë më lindur që kushdo që beson në te të mos humbas për të ketë jetën e përjetëshme. Ne duhet të qojmë mesajin se Perëndia nuk e dërgoj birën e ti në botë që ta dënon të botën, por që bota të shpëtohet në përmjet birit dhe ky është mesajji i kishës të dërgojmë të kënjerëzit mesajin se Krishti do tjetë shpëtimi i kujdo që do të rasë emrin e ti. A mund të kem një duar të rogit e Zotit fort të gjithë. Bi dhe bia, mishte mi dashër, më dëgjoni me vëmendje. Unë sonte nuk duhet ju mbushmenin që kjo bot nuk ka fund. Unë duhet ju mbushmenin për ne, kjo bot ka marë fund. Sepse fjala e Zotit, më dëgjoni me vëmendje këtë gjë. Fjala e Zotit, tek Luka kapitulli 17, vargu 6, thot kështu. Nëse do të keni, thot Jezusi, besim sa një kokrë sinapi, dhe do t'i thoni këti mani, pema, man, shkullu bashk me rrenjë, dhe mbillu në detë, mani do t'ju bindet. Ne jemi bitë që jemi mbjedhur në të pamundurën. Mani shkullet nga toka dhe mbjedhet në detë. Atje ku është e pamundur për të mbirë, për të mbjellë, atje është me Zotin e mundur. Ne jemi shkullur nga kjo botë, nga e mundura, nga e natyrshme. Ne jemi mbjellur në të mbi natyrshmen, me qithë rrenjë, jo prerë. Jemi shkull, dhe kjo bot s'ka me për ne. Ka marë fund. Ne nuk jemi bitë e kësaj bote. Biblia thot, ne jemi bitë të Perëndis për shkak se pranuam Jezusin si Zotin dhe Shpëtimtarin e jetës tonë. Ju që keni arë për herë të parë në kishën tonë, unë dua t'ju inkurajoj. Sonte është koha momenti ku ju mund t'i jepni fund kësaj bote. E s'ke nevojë ta presësh fundin një ditë tjetër. Pranoni Jezusin jetën tuaj. Pranoni këtë person i cili ai kur do të vijë thot. Atëherë ne do ta shohim. Por kjo është për shkak të dashurisë, dhe jo për shkak të gjykimit. Kjo botë ka marrë gjykimin atë ditë kur Jezusi në kryqin e Golgotës tha u krye, e ka marrë gjykimin. Ne duhet të pranojmë shpëtimin. Nëse ke dëshirë ta pranosh Krishtin sonte, ju që keni ardhur për herë të parë, unë do t'ju inkurajoja e gjithë kisha të mbyllin sytë, edhe ju që e ndjekni ndoshta këtë mesazh, do të kisha dëshirë t'ju inkurajoja. Nëse ti ke patur frikë deri më sot, se kësaj bote po i vjen fundi. Unë dua të inkurajoj për diçka sonte, apo sot, kudo që mund të shikosh të mesaj, unë dua të t'jap shansin, mundësin, që ti të pranosh Jezusin i jetën tënde. Që kur këto gjëra të ndodhin, ti të ngresh sytë për të parë ardhin e birit të Perëndis, që ai do të vijë të sjellë qëshirimin. Ju lutem, nëse keni dëshirë, përsëritni këtë. Zotë Jezus, sonte, unë pash në fjallën tënde, të vërtetën e fundit të kësaj bote. Unë kuptova se për para se sa kjo botë, kësaj bote të vi fundi, unë kuptova se do tjetë ardhja jote. Pra ndaj, Zotë Jezus, eja në jetën time sot, si Zoti dhe shpëtimtari jetës time. Dhe unë shpalë sonte, se Jezu Krishti është Zoti dhe shpëtimtari jetës time. Në emrin Jezus lutem, Amen. Amen.